Se shikon shpyr është e. Kërë jetë shot. Uuuu. Uuuu ka limët. Përshëndetje feme. Përshëndetje kipe i fatlumet. Da bem vëllë që gjithë vëllë për ty. Meritam përshëndetje edhe për Armanin, thot ma qartin bosin e bosav. Valla bosi bosav është edhe Armani. Përshëndetje, përshëndetje. Qari lazi. Denat. Dere vete kemi. Pej krejt litorve që a ka që ka kong në RKS Klan jenë vetëm 4 veta në kumbitere edhe tash. Do më thonë, Genti ka luj desh sa është telefon, po ta është pëllun edhe me kompjuter, kështu që Kloni, do më thonë, përbët kryesisht me telefona, djem. Kryesisht me telefona është, Kloni. Ja, po shtrim, hua të një avdit. Oj, Serbia, murin të kami, se përbojnohat e një ashari. Mirësat Zeqiri, përshëndesim, katetova, shumë suksese, ma qartit. Mirësat, falim derit, lashke për 200 sars. Zotit të shtofë të bro, shumë falim derit. Falim derit, shumë e, gjotë të rrujt, gjithë. Qërë plok, shkam për ju e? E qaj tha ti? Leje me qatë përsesë të vijë kërë që qatë vë fërë. Njoni ka ikë kejtë anjitë, njoni është atje, më fundë. Dhe më thonë, të pompa benzinit. Okej. Po shkaj ka si rambe? Ka rambe ka mësit gëzënat të tahtije në gjithë këtë në vërdes. Jo, mësit një ka mirë po. Valeria, përshëndetje, vlaqëm mirë se erdhe. Përshëndetje, vlaqëm mirë se erdhe. Dikush për më thët tesha të këqia, dikush tesha të mira. Që pa karabini pas, pas zarë që skina që i kom të rua, bëden? Ma ka që karabini në gëllë, bro, ju me ato me këtë mësarë që kam. Aha, skore agim. Vure. Gjetë që të kam. Përshëndetje, përshëndetje, shqipë mirë se erdhe, shqipë. Përshëndetje, respekte për juve, falimderit shumë për komente, shumë falimderit. Kush ka mundësi dje ma na bëni like streamin, të më thonë që jemi të bo, në qofë se ka mundësi. Enemies ahead. Edhe kush ka naj grup të madhë që është dikon i registru më të qka. Po më rrëllë, fire. Me na bo share. Erdat, jam erdat, prejtë mish pak. Po, është i vërtejë, të vërtejë, të vërtejë, të vërtejë, të vërtejë. I vërteta, po i vërteta. I vërteta, po shumë pesë më shkoj ka me mure. Përshëndetje, da bjerë më liqë, përshëndetje për klonin RKS veçantia Arman për dojeven, 250 stars. Falimderit shumë, vlaqko, shumë falimderit. Arman i e vjetë ma? Arman i? Po vjetë po mdo në këmën e mi. Oj, Serbia, murin të kalli, se mu më thojnë o atë një ashari. Vish pak. Shtu jenë dy, sigur. Mësë janë shokë të qati që jemi në dy. Po, bleran, po, bleran, bro, po, bleran. Karabin këni shtu. I got supplies. Pa të qëptish këni shtu. Kam, bro. Ku janë, fërë? Armani, kësak, bro? Që di, Armani ka po. Shtu të që kësh kja janë. Prejt, prejt. Okej, Niva. Super, në rrug janë. Ku. Bëllat bërë për më duhet. Prejt, prejt, prejt. Enemies ahead! Jo, nuk ka pët. Mana në shpeja, qka? Jo, jashtë kemi duhet. Jashtë kemi duhet. Knocked. Jesë si në hile. Okej, nuk është. Qëtu është? Dove dhe për dhe për dhe. Në dytin kat. A shkuj, se s'ku me ti moj? Shkoj, shkoj. Shumë përmë shumë këtë këtë
enemies ahead. Aron, Deno tash tash si ti e din bro kur e kryn punën Deno. Ka ora 8:30 hyn diku Deno. Kan ra dropat. Enemies ahead. Premtim, faleminderit për The Stars, Shweb. Faleminderit për The Stars, Vlashko, që e për King, ku jeti? Alban, Dumnica, faleminderit për The Stars, Vlashko. Faleminderit, Shqipe. Juliet, Mimrama, Vlashko. Alban, Dumnica, e voshtres, apo e podrive? Faleminderit për 4 The Stars, oj, Juliet, ku t'ka më maj qarti. Më shepa të qasë ku kohë, të kërë shqeta vrë? Enemies ahead. Enemies ahead. Ja, gjendje, apo. Ku janë prosë? Enemies ahead. Ku janë Nalta? Çu ton kodra? Ja, deru pa të malar dhe çto. Drejtë. I pas. Hajde, pas, pas. Pas. Hajde bro, hajde. Mos të shi, mos kona. Ai sa më lumbur vet. Skas benzin. Drilan, krasin që i falim deri, Vlashko për 10 stars, falim deri. Uja mushi. Mimi tha që tha, të rëkës e klam, bën e bab sigur të kine si bën e 10 kills zyrtarisht 50 dolar donacion. O ju për bab, ishë mësani, s'ki nevoj, ishë Vlashko me i bo, mund, mund tona me i bo. Jasin, përshëndetje Vlashko, përshëndetje për ty, falim deri, të shumë për 200 stars. Shko falem deri, mirëso, mirëma, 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 mirë se herë dhe mirëso. Nazif, përshëndetje. Gëtë, ki që atë s'këp kotrë, alo? Jo, jo, atje e këmë lëmë. Hëmë qënë qëtë, hëmë qënë, ha. O, këtë. A shumë rëndë ve ka? O, dhe, unë jam... Unë e skopët këti maj, bro, të shumë majtë skopë, atëherë të kur të kamë të dashtë. Qënë e mi jam? Qënë e mi jam? Na kam po! Bën një finish ati! Njëm të heal, granota poshti herë. Njëm të falisterit, për dhe të tash falisterit. Qështë tjetëri? Enemies ahead! E kom kop! Këtë këtë kapë u këtë? Kape, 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 kape! Kape, kape! Uuuu, se kap! Ku ashtë, ku ashtë? Se kap! Të guri, bro, të guri! Kape, kape, kape! Këtë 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 këtë. Bot është taj, li. Bot i shku në provë. Qe gjenati këm kop, he. Gaz, jam anë e si blum, që vloja. Që është të e ki? A i kom? E ndret dhe maj, ma të qartit, e ndret falim derit, e ndret. Da bjom pa gjithmonë, zotit i shtuf të bro e falim derit shumë. Ej, ku je bë gjenti? Ako parë me meja në isana? Urim, Selmon, e falimderit për 50 stars, Omer, Mulle, e falimderit për 10 stars, Vlashko, poshë gjithmon. Alvin, përshëndetje, Alvin. Rinor Kurta, përshëndetje për ty, bro. A jenë dhomë armani? Po, allo, dire më shele ka me ketë pës. A, po njen, shumë thmija atje. Po njen, afer. Ska li dhe ki mësafe, bro, kuptohet. Shpend, Mustafa, i falimderit për 10 stars, Vlashko. Falimderit shumë. Pejteje, pejturimit. Yli, falimderit për 25 stars, falimderit, Vlashko. Petrit, Sinoni, 100 stars, falimderit, Vlashko, shumë, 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 falimderit, Qipe. Gjithmon pashit. Ku drupi prek, ku? Nuk jam ishë. Shë drejt e veç atë është, veç është të jetë. Që ku e qitit ti më nga përshë?
i naltë në kodër, atë i naltë misën martinë, apo pushtë? Jo, jo, pak ma pushtë, pak ma pushtë. Oke, okay, mirë. Pushtë kodër është. Liria në zirja 25 stars, falim derit e ndrit. Rus taj falim derit për 25 stars, la shko. Albin Bityqi, falim derit për 10 stars. Jam të lizu komentet, Armani, prejtë vish pak, bro, se... Flamor, falim derit. Shumë falim derit. Për 100 stars tjera. Enemies ahead. Faleminderit Morina, faleminderit për 10 stars, Sergio, faleminderit. Ku e kam Denon Ali? Deno deri në orat të gjys nuk vjen 4x pas na pasi këtu, po se vjen. Ku është? Enemies ahead. Ti jam poshtë. Enemies ahead. Shfaq u safron shumë çfarë është? Aç sekret. Enemies ahead. Hip nat shko. Enemies ahead. Më po i bish çe të po i final. Ti pram, faleminderit për 10 stars. Unë. E ka pa. Unë ka ish këto. I ka shku shuk të magazine janë dytë qëtë ej. Excellent work. Wow. Enemies ahead. Që ato janë dytë? Hajde, yes. Magazinu kësuj. Së gëtë batë, kujtë shku batë. Enemies ahead. Star pick up and dip for the stars. Enemies ahead. Enemies ahead. Edhe ma spam e kum kop shumë. Bac, kujdes. Kent, mos me... Pit. Pit e jetë. Bravo. A vë më kishte? Për marrë. Unë i kam 15. Pse Armani vetëm? Gjendë sa kilë sa kje? 2. Edhe 5. Edhe unë 2. 8. 7. Edhe 12. Vesh një kilës duhet. Këtë ekipa. Këtë ekipa 20 kilë sa sa kurqonë të bëllë. Lumi vetë se trej ka po këtu. Që kërë pa vje bejnohën të atje lëmë. E cilët vanë? Cilët vanë, cilët? Spe shafret. Ka onë, ka onë, a peshe të tini. Po, u shtë nërshë përdo. Nimi stars. Thot, atë pas një vërë këtë këtë që zi. Ju thunë një ohej, ohej. Falim dirit, o atë fëndë busi. Falim dirit, nimi stars, o bro, zotit i shtoft. Shumë falim dirit. Flori, përshëndetje Flori. Lako. Më të pas të arë, mani. Ose janë të arë. O, mas bre, mas bre. Që të shësu janë? Erdhe. Që ku janë ej? Armani, këtë thavë. O, shëtu të une, ka dhe atje për mas. Që shëtu, shëtu? Enemies ahead. Oke, vish pak rikor. Që të shëtu? Që të shëtu? Do të thonë, kam... Kam të mas. Pa shkun që ta? Po, squad vibe.
A që shmi thuin? Qa jebi të fur? Po valon. Armani, pi për mas pëka qyri pëki të trupi pëki të kon... Ja. Ku? Lema, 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 lema. Ja, ja, qko, lema, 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 lema. Ja, dhe unër, lema. Lema, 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 ku ashtë? Pa po të me reja? Se që ku në shpyr është e? Kry headshot. Mu më kalimt. Mu më kalimt. Ska njerës, ska njerës për një zetë.